Mjeku i njohur tregon dy mënyrat se si mund të merret koronavirusi. Doktori i njohur Arjan Harxhi, i ftuar në një emision televiziv, ka folur për mënyrën se si mund të merret koronavirusi. Ai tha se koronavirusi merret lehtësisht nga rrugët e frymarrjes. Çdo e keqe ka një të mirë. Këtë gjë do ta argumentoj tani. Asnjëherë nuk ka pasur një interes kaq të madh dhe asnjëherë nuk i është dhënë kaq shumë vëmendje higjienës. E kam fjalën për ato 10 pikat që ka publikuar Ministria e Shëndetësisë, se si të mbrohemi nga koronavirusi, ka thënë Harxhi. Cilat janë rrugët që merret koronavirusi? Koronavirusi mund të merret nëpërmjet rrugëve të frymarrjes. Pra, me sërkalat që dalin nga rrugët e frymarrjes mund të infektohesh, është përgjigjur mjeku i njohur.